Marina, po, po Gjan. Në 10 shtator, Gjergjia vjen luan këtu në Air Albania. 10 shtator, se kanë ndeshet Nations League. Dhe jam i bindur që ne, si shtave koli, kemi ekip shumë erë më të mirë. Shumë. Jam i bindur që edhe ne po të kishim Portugalin dhe jo Spanjën, sepse Spanja sapi rrugë dhe Spanja, mos ishte ai goli, do këshim shkuar 0-0 dhe ku i djetë, ose në qofë se bretë është nonte atë rastin ku mbrojtja Spanjës ishte për gjumësh, mund të kishim të tuar diçka. Fati keqë, normalisht se, po jo se ne nuk e bëjmë dot atë që bëri Gjergjia. Grupi ishte absolutisht. Jo, unë kam thënë edhe herë tjera, grupi do ishte vështirë në qofë se në vendin e Shqipërisë do t'ishte Gjermania, do t'ishte Anglia, do t'ishte Franca, që t'luan dhe me këto tre do t'a kishe prapë shumë vështirë. Prapë grupi ferë do t'a kishe. Jo vetëm neve. Ne ishim më fatkeqë në shop. Absolutisht. Por ama, nuk është përfituruam, 2-1 me Italinë, 2-2, 1-0 me Spanjën. Pam skuadra që që ndeshën e parë morën nga tre gola. Mori 5, Skocia. 5-1, po. Është një lloj merite. Është një lloj merite. Pra ne jemi shumë nuk po gëzohem, jo, po bëj një lloj analize. Ne gëzuar në një farë mënyrë se nuk po gëzohem. Po jam i bindur, doja të dilja këtu. Unë jam i bindur që në shtator, 10 shtator ne fitojmë me Gjergjinë. Po, edhe unë nuk e kam ndyshim. E kemi thënë edhe në ndeshjet që kemi bërë në kualifikuese. Shikojmë mbrojtjen e Polonisë, shikojmë mbrojtjen tonë, Serie A komplet. Shikojmë mbrojtjen e Çekisë, shikojmë mbrojtjen e Shqipërisë komplet Serie A. Dhe ka një lloj logjike sepse Shqipëria arriti të shkonte edhe në vend të parë. Tani me gjithë respektin, Çekia ka 2 lojtarë që luajnë me Vostemin. Pjesa tjetër janë anonim, nuk e një njëri. Polonia ka levën që e kanë përëndim, ka një mbrojtës që luajnë Angli, që nga Specia, Hysa e di, nga Specia shkoj të Arsenali, se së mbjene Britani. Kivjor. Kivjor. Zelinski. E ka dhe Shezdin. Zelinski. E Zelinskin. Shokun e... Koli.